Sanksionet i vendosura nga Bashkimi Evropian ndaj Kosovës mund të ketë ndikim në performancën nëse vazhdojnë të qëndrojnë për një kohë më të gjatë, kështu u konstatua nga një mision i Fondit Monetar Ndërkombëtar u thëhequr nga Gabriel Dibela. Ekipi i FMN-s doli në këto rezultate pas vizitës në Prishtinë gjatë periudhës 25 shtator-6 tetor 2023, ku qëndroi për diskutime mbi rishikimet e para të marrëveshjes së kujdesit për aprak stand-by. Sipas FMN-s, tensionet në veri të vendit mund të shkaktojnë ngadalësim të ekonomisë në të ardhmen. Tensionet e vazhduara në Kosovën veriore kanë bërë që disa partnerë ndërkombëtar të aplikojnë masa të përkohshme, ndërshkuese dhe të kthyeshme për të nxitur deeskalimin. Këto masa nuk pritet të kenë një ndikim në perspektivën ekonomike në afat të shkurtër, por mund të kenë ndikim në performancë, nëse vazhdojnë të qëndrojnë për një kohë më të gjatë. Sipas njoftimit, autoritetet kanë filluar zbatimin e programeve për të rritur eficiencën e energjisë në ndërtesa të banimit dhe kanë ndërmarrë hapa drejt forcimit të bashkëpunimit rajonal dhe konkurrencës në treg. Për të mbrojtur konsumatorët e cënueshëm të energjisë, autoritetet kanë përgatitur një plan gjithëpërfshirës me financim për këtë në buxhetin e vitit 2024.